E gjithë kjo sasi droge mbërriti në Kosovë nga Shqipëria, por ky nuk ishte destinacioni i fundit i këtyre 75 kg lënd narkotike të llojit marijuan, sipas kërkesës së prokurorisë për paraburgim, të cilën e ka siguruar Dukagjini, synimi i të paktën 5 personave tashmë të arrestuar nga policia ishte që këtë sasi droge ta transportojnë në shtetet e Evropës perëndimore. Të dyshuarve me inicialet B.B, S.H, M.S, S.S e D.M, gjykata themelore e Prishtinës u ka caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditësh. Tre nga të arrestuarit janë shqiptar, kurse dy të tjerë takojnë komsi serbe. Sasia më e madhe narkotikëve u zunë veturën e B.B, të cilën po e vozisnin serbës S.S e D.M. Gjatë kontrollës është gjetur dhe sekuestruar pjesa tjetër e substancës narkotike prej 50 paketime me substancë narkotike të dyshuar të llojit marijuan, me peshë rreth 55 kg e 242 gram, si dhe 193 copë fishek, një pjesë përbërëse e pistoletës në një fotroll, të vendosura në disa bure dhe në një bagazh montues të automjetit. Mirë po, për kundër që po drejtoni një mjet me gjithë këtë sasi narkotike në të, dy serbët kanë deklaruar se nuk ishin në dijeni për një gjë të tillë. Janë arrestuar dy të pandehurit, S.S. dhe D.M. në veturën e markës Shkoda pronë të dyshuarit B.B., të cilën vetur dy të dyshuarit kanë deklaruar se kishin për ta dërguar në Gračanicë, për të cilën vetur ka deklaruar se e kanë marrë nga një person të cilin nuk e njohin. Më problem njësitit antidrog të policisë së Kosovës i doli me arrestimin e 55-vjeçarit M.S, të cilit i uzu në vetur më shumë se 19 kg narkotik. Është ndaluar vetura e markës Golf 6 Plus, ngjyrë bardhë të cilën po ngjiste i pandehuri M.S. Ai nuk i bindet urdhrave të zyrtarëve policorë dhe me shpejtësi të madhe tenton të shmanget arrestimit, duke aksidentuar disa vetura të cilat ishin duke lëvizur në rrugë dhe duke ia rrezikuar jetën zyrtarëve policorë. I pandehuri pas këtyre veprimeve, si pas raportit e lë veturën dhe në këmbë tenton që të ikë. Një prej rrugëve të fshatit Dobërluk të komunës së Vushtrisë, M.P.S. kishte tentuar që ta përdorë për të arratisur nga policia e Kosovës. Megjithatë, ai nuk ia doli të arratiset dhe më pas në veturën e tij, policia gjeti 19 kg drogë që dyshohet të jetë llojit marijuan. Një prej të arrestuarve është edhe S.H. Por avokati i tij, Naim Rudari, po vlerëson se padrejtësisht klienti i tij u dërgua në paraburgim. Ne e kemi kundërshtuar dhe kemi kërkuar nga gjykata që mos ta aprovojë një kërkesë të tillë e cila ka qenë pa bazuar ligjërisht, dhe se tani vlerësojmë se aktvendimi i gjykatës është i padrejtë. Për të mbrojtur tim, vetëm ka thënë në një rresht se është takuar me dy nga të bashkëpandehurit, por nuk e ka specifikuar se çfarë kanë vepruar as të bashkëpandehurit e tij e as i mbrojtërin vetë. Si pas informacioneve të televizionit, të gjithë të pandehurit janë të njohur për policinë dhe edhe më herët kanë qenë të përfshirë në veprime të kundërligjshme.